Pas dy orë takimi, antarët e kryesisë lidhjes demokratike të Kosovës nisën të dalin nga selia e partisë. Asnjëri prej tyre nuk foli pas mbledhjes së të hënës. Këtë pun e bëri vet kryetari i partisë Isa Mustafa, i cili foli nëse deputetët e LDK-s do ta votojnë Kadri Veselin për krye parlamentar. S'kemi diskutuar për atë, do ta diskutojmë me grupin parlamentar, ne sot kemi bërë një vlerësim të kryesisë lidhur me zgjedhjet, kemi biseduar lidhur me përgatitjet për procesin e zgjedhjeve lokale. Kryeministri në detyrë bëri të ditur se partia e tij nuk do të bllokojë asnjë proces për formimin e institucioneve. Ne s'flasim për blokada, tani është koalicioni PDK-s, si koalicioni cili ka dalë pare, ka drejtën bazë vendimit kushtetuese që ata të operojnë, të procedojnë kuvent. Është pastaj partia dytë që na ka dalë vetëvendosja, kështu që nuk është fjala LDK bllokon apo jo. E kandidati i kësaj partie për kryeministër Abdullah Hoti deklaroi se nuk do ta votojnë Ramush Haradinajin për shef të qeverisë së re. Koalicioni jonë është unik, ashtu si ka qenë, që ndojmë mrapa marrëveshjes që kemi mbërë me AKR-n, me Alternativën dhe me Lëvizjen për Drejtësi. Kemi filluar diskutimet e brendshme për pjesëmarrjen tonë në seancën konstituive të kuvendit. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi nga sot ka 30 dita fat kushtetues për të thirrë seancën konstituive, ku do të zgjedhet krye parlamentari.